Prej vitesh ka provuar sfida nga më të ndryshmet në sportin e futbollit, por mbrëmjen e së dielës së 4 gushtit ishte krejt ndryshe për stadiumin Beslidhja të Lezhës. Këtë radhë emocionet i përkisnin sportit të boksit, ku në ringun e montuar pran këtij impianti futbollistik u ngjiten dy vëllezërit kampion Roberto dhe Amarildo Bakaj, me origjinë nga Malësia Madhe, por të rritur në familjen e tyre në qytetin e Lezhës. Për dy vëllezërit Bakaj, që vitet e fundit në emigrim i kanë bërë të famshëm në sportin e boksit, preferonin që suksesin e radhës të karrierës së tyre sportive ta përjetonin në praninë e tifozëve lezhian. Dy sfida, njëra më e bukur se tjetra, të cilat vlenin për titullin botëror të federatave përkatëse në peshat e tyre respektive. I pari që është ngjitur në ring ka qenë Roberto Bakaj, i cili pasi ka sfiduar rivalin e tij kolumbian Riascos, duke e bërë që ai të dorëzohet në raundin e dytë. Fitoria 12 radhazi, kjo për Roberto Bakajn si boksier profesionist, e cila shoqërohet me fitimin e titullit IBO Continental. Pasi ka shijuar më herët suksesin e vëllait të tij, Roberto, në ringun profesionist të stadiumit Beslidhja është ngjitur Amarildo Bakaj, i cili edhe ai bëri të njëjtën gjë, duke mposhtur me nokaut kundërshtarin e tij, ganezin John Mbambangu, fitore kjo që jep titullin botëror në federatën VBO. Kam kuqë ndrë. Në rovë parë du t'i falenderoj të gjithë të që kanë orë këtu, por edhe ato që s'kanë pas mundësi me orë, por me zemër janë kanë me ne, si në gjë neshje. Shku që Zotë ju rujë gjithë poplin shqiptarë,